Mirëmëngjes të gjithëve. Mirë se erdhët në rrezën tonë, ja ku takohemi sërish së bashku me një energji të mirë pozitive sot për të sjellë recetat të shijshme me Albanën dhe po ashtu edhe bisedat në këndin tonë, të cilat sot do të fokusohen tek dy personazhe. Personazhi i parë është një psikologe e cila prej vitesh jeton në Kanada, në Montreal. Aty ushtron jo vetëm profesionin e saj, sepse ka zhvilluar kualifikime në fushën e psikologjisë, domos atë të fëmijëve, e po ashtu në Shqipëri ka punuar si psikologe, ka punuar si speaker e lajmesh. Këtë herë vjen në studion tonë për të rrëfyer jetën e saj andej, e po ashtu për të na treguar diçka më tepër rreth librit të saj për fëmijë, tregime për fëmijë, të cilat prekin tematika nga jeta jonë e përditshme. Pra, edhe pse jeta Tocila Dedja jeton në Kanada, nuk është shkëputur nga realiteti dhe nga problemet sociale që na karakterizojnë këtu në vendin tonë. Po ashtu për jetën e saj me ish-deputetin Taulan Dedja, e po ashtu mesazhet që ka për shoqërinë shqiptare dhe për mënyrën e prindërimit, si ka ndryshuar prindërimi dhe çfarë diferencash të mëdha kemi ne me prindërimin në vendin ku ajo jeton. Në pjesën tjetër vjen një vogëlushe. Ajo është adoleshente, është vetëm 14 vjeç dhe preferon, këndon shumë bukur këngët popullore. Ato i këndon në 4 gjuhë të huaja. Ka bërë këngën e saj të parë në një bashkëpunim të parin dhe të suksesshëm po ashtu, dhe e ftuar në koncerte dhe në evente të ndryshme anë kënd Europës. Jeton në Greqi, sepse aty ka lindur. Do të na këndojë dhe për studion ton, ndërkohë le të fillojmë tani me njëherë me recetat. Mirëmëngjesi. Mirë se të gjeta. Si e kemi ditën sot, me të ëmbla, me të kripura, baluke? Po, thuaj ti që i du, edhe pak Albanas, se jam me botën time. Sa të rregullosh pak baluke, po do mu të vazhdosh. Jam me botën time, prit. Të qetësohesh edhe një ëmbël, 2 të kripura, bëjnë 3, gjithmonë. Nuk u lodhe, na bësh çdo ditë nga 3 receta? Jo. Çdo ditë? Jo, nuk e di, kam... Jam me karikuar më së miri. Te çfarë ëmbëlsire është kjo që ta na sjellin? Kjo është ëmbëlsirë, faktikisht, është ëmbëlsirë italiane. Që po ta përkthesh është rena, grack. Pra, sepse nuk është një ëmbëlsirë e mirëfillt, është një ëmbëlsirë brumi, pra nga to, kur themi qofte rense, të reme. Kështu është dhe kjo një ëmbëlsirë rense, po normalisht aty ku është ëmbla, quhet e ëmbël. Atëherë me brumin që unë ka vendosur ta ndryshoj paksa. Ja, kam atlasik të kuqin. Nuk ka asnjë lloj arome. Ju shumë mund të vendosni atë me portokall dhe me limon, me vanilje, si të dëshironi ju, nuk është një problem i madh. Unë vendosa të mark të pse, sepse pjesën që mua më tepron, kam edhe një pjesë tjetër për ta përdorur të miell. Meqense i ka të gjitha pluhurat që i duhet, një baze, një keku apo një ëmbëlsire, ne e zgjodhëm farinën sot farinap për të përgatitur këtë recetë. Unë do të doja që ti lexomi të tregomin çfarë produktesh na duhet, përveç se një mielli që fryhet vet. Ju duhet patjetër edhe vezët, shohim pak recetën të shkruar, ëmbëlsirë me pet quhet kjo recetë. Ju duhet 500 gram fiksa që është paketimi atlasit, farina hap, pa arom, kemi gjithashtu sheqer, 2 lug, 1 maj kripe, 1 luge pra me krip, 4 vezë, 30 gram gjalp, 1 gotë konjak ose verë e bardh, vaj për skuqje, dhe sheqer pluhur për spërkatje. Të skuqet këtë do bëhet një lloj brumi që skuqet në tigan. Fare. Pra, shpërbëj vezët. Një prekje krip. Kaq. Largoj. Normalisht më duhet e gjithë kjo masa e sheqerit. Më duhet të shtoj verë të bardhë, konjak, çfarë të dëshironi ju. Unë
Me që pijen e kam shumë të vështirë, përdora verë të bardhë. Se me konjak shkoj në kontinent tjetër. Anulloj, po, paret, nuk e mbanë. Thjesht kam zgjedhur verën. Kam zgjedhur verën, që është, po thuaj se, ma ekonomike, në shtëpi ndodhet, sepse jo gatuaj me një gjë, jo po kush është pije dashës e kthen nga një çik, dhe shtojmë masën e miellit. Shtojmë gradualisht duke... Do pushoj të bëj këtë në fillim fare, sepse dua të pushoj, prandaj. A do ta lëm të pushoj. Pra të rehatohet, është në formën e një pete që skuqet në vaj patjetër. Prihet në shirita, derisa unë bëj këto lëvizjet kiklike për brumin, dhe normalisht do konsumohet e gjithë sepse është masa. Po, e gjithë ajo masë. 500 gram miell. Dhe një mund të ndëmboj një piruna, një luk për ta punuar. Direkt me dorë, direkt s'ka. Do të punohet mirë me dorë dhe pastaj do të ndahet në shirita, të cilat do të skuqen në vaj. Kjo është radha dhe rruga që do të ndjekim për brumin në vazhdim. Pra kemi shtuar plot 4 vezë, mielli ka edhe fryrësin brenda. Kemi shtuar verën e bardhë dhe sheqerin. Kemi dhe pak plur sheqer për ta stokatur. Që është në fund fare me spërkatje. Pasi të jenë ftohur pak. Po dëshironi ju mund edhe me kanell mund ta spërkasni, po atë dëshirën e vet, dhe shijen e saj e ka vetëm me sheqer pluhur. Thjesht. Ja. Normalisht që tani filloj dhe e zë. Sërish kam lënë pakës verë nëse mua do më duhet, por nuk e besoj. Nëse duhet pak miell, kam betur 2 fije, si thonë. 2 grima. Pra me farinë aftë me atlasin kemi marrë një paketim 500 gramsh që duhet për këtë recetë të ëmbël, që quhet ëmbëlsirë me pet, duke konsideruar 4 vezët, të cilat duhet jenë të rahura mirë, mos kenë kështu copza, dhe pastaj të shtohen gradualisht produktet e tjera, po ashtu edhe mielli i cili është shumë i imët, për ëmbëlsira për kek i gatshëm, një plur i gatshëm, që ka dhe ato fryrsin, plurin pjekës gjithashtu. I punojmë siç duhet, derisa t'i japim një formë të një trajtshme, të lidhur mirë. Shtoj 2 kubik, diku në 30 gram gjallë. Opaja. Ne realizuam brumin, të cilin do ta lëmë që të pushoj, dhe të kemi mundësi ta hapim kollaj në shirita për t'i skuqur ato. Ky do jetë procesi i dytë më passhëm. Sa ko brumi do të qëndroj, ne kemi për të përgatitur recetën e ditës, recetën e drekës të sotme, kemi patlıxhan më pas, për ju që keni në frigorifer patlıxhan, do të shihni një recetë të re, që vjen nga kjo perime, që mund të konsiderojmë si perimen me më shumë lloje përdorime, recetash, gatimi, nga më të ndryshmet. Atëherë, ja ku e kam. Ky është punimi i parë, ky është punimi i parë. Gjë që e lë të tillë, duke i vendosur një pjatë, sepse unë kam sërish për ta punuar edhe 2 herë të tjera. Laj duart. E lëmë njanë, që të kalojmë me një herë tek receta që edhe kjo nuk ka shumë produkte, do të marrë shumë pak kohë, mjafton patlıxhanët të prera në shirita dhe të vendosura në ujë, në mënyrë që të lëshojnë shijen e hidhur, pjesën tjetër pastaj mbetet për t'u gatuar. Kemi domate, kaçkavall, qumësht, udhra, krip, piper i zi. Kemi mbaruar me brumin e ëmbëlsirës, do t'i rikthehemi përsëri se na duhet që ta punojmë prap dhe ta presim në shirita, e ta shikojmë pastaj si se do të konkludohet.
Kjo është një recet tigani apo jo? Tigani. Një gjellë e shpejt, pra, e thjesht. pas një gjë, thjesht në patilxhan që unë i kam vendosur në ujë, i kam prerë në shirita, dhe normalisht pjesa e sipërme si patilxhani është shumë i lehtë dhe normalisht është në sipërfaqen e ujit, i kam fshuar shumë pak krip, shumë pak krip. Kam thelpit e huzës që do prihen në disje të vogla, pra në formë rrethore. Kam domate të prera në kubik, krip, piper, normalisht yndyra dhe çfarë, të kemi një oreks të mirë për ta zotëruar këtë pjatë. Po ku na mund ndonjë oreks? Ja, absolutisht jo. A e fillojmë ti kaurisim, ti skuqim pak? Atëre, largoj. Ose bëjmë diçka tjetër më mirë? Më thuaj Sa çfarë të do? ngrohet pak vaj që të mos presin edhe anvisat tona, ne shkëputemi për mesazhin e sotëm promocional nga Prostatol dhe vazhdojmë pas 1 minute. Kemi ardhur? Pse s'tua ti Albana që kemi ardhur? Sot kemi ardhur. Ti thuaj? Kemi ardhur. Mbaroi mesazhi, ofertën e morëm vesh. Bëjmë ndonjë punë tjetër se na vin të ftuar pastaj. Po, patjetër, Report TV, edhe kush nuk ka ardhur akoma dhe nga përtej ekranit, dhe ja ku jemi. Dhe vazhdojmë me patilxhanët tani. Po, ngroha tiganin dhe shova vajin. Do t'i E më kullojmë thot ato 2 herë që gafil tani, se sot, kemi... 2 herë gafil sot. Atëherë, shtrydh mirë patilxhanët. I vendos në vaj jo të nxehur, sepse Po, pak janë të lagura dhe pak janë vetë si në vaj të sfingjerë, nxehtë, kanë sepse lagështirë. nëse është vaj i nxehur, është aq i djegur sa që dhe mua ka marinat, po në vaj të nxehtë. Nuk i shtojmë, ja, opa, direkt. Te lulet këtë lëngun e patilxhanëve. Te lulet. Për lule kemi sa të duash. Sa më ngjyrë Lule të erë të andej, marë. lule nga baçeja. Te veranda për të ujitur lulet dhe për t'i ushqyer, për t'i pleruar shëndetshëm ato. Te bimët aromatike me radhë. Shtoj. I lëna Terezin e vetë duke e ndihmuar me pakës fare krip. Pasi që shikoni nuk kam asë që pas gjë. Kam 2 dhe në 3 thelpi hudre që unë i pres një dëndisje. I presim dhe pak sekunda, si kur t'i lëm bitalier të pushojnë e të lëshojnë alicinën e po elementet e tjerë që janë të shëndetshëm, akoma dhe më mirë I përzije në shtëpi. me një pirun. Ja. Unë ka filluar të zbuten. Po, I përzije me një pirun. Shtoj. Miell misri apo miell gruri është? Dorë. Atë mielli që do më duhet sërish t'i shtoj. Farinat. Po, ajo është. I vesh Shpatë pak patilxhanët aromë, edhe i Pra bën nuk- ato si më krokante. Po, nuk i bëra spërkatjen, po e kalova këtu në tigan. Përse e kalova në tigan? Sepse unë nuk kam as qepën, dhe në momentin që unë shtoj domatet, krijohet nga ndyra pak me trash ajo salsa që ne duam. Nuk kam përdorur erza, pa e kam lënë thjesht në ndjesin dhe në shijen autentike të patilxhanit. Do thoni ju, a është një gjellë verore? Pa tjetër që është një gjellë verore. Par janë domatet në treg? Janë domatet në treg. Gjë që mua akoma më merr sepse është patilxhani që unë të përdor këtë recet. Nëse ne do donim të shtonim mish të grirë, nuk do donim, sepse nuk do të shkonte. Nëse do donim të shtonim qofte, pa tjetër që po. Pra Shoqëruara. në mish të grirë, jo, nuk i shkon. Kurse duke përgatitur qoftet vetë, i shkon. Por, gjatë detyrave që bëja në shtëpi, thash qofte dje, qofte par dje, do bëdhën, dje, kur them dje, ka 2 ditë, Po, ato me kërpudha kështu- ishin mbushja e kërpudhave, që ishin prandaj dhe shumë të nuk i shtova, shishme. sepse edhe anvisat kanë dëshirë që unë të bëj gjëra më të thjeshta. Ndërsa unë kam dëshirë të dëgjoj prej anvisave, se çfarë recete ju ka goditur nga kuzhina jonë dhe kanë gatuar në shtëpitë e tyre?
Themi ne e godita këtë recet. Ama se në rrugë, kur më kapin më thonë, ama zonja Albana e ke goditur, të lutem shumë tani në shënjeshë, ja ku jam, ja të shti. Po, cilën recet ju keni përgatitur prej recetave që kemi sjellë këtu? Gjithmonë të shirojnë me brumë. Pispilit. Me që atë, numrin e keni në ekran, mund të na telefononi, bëni atë thelpit e hudrës. Qokën e përditshme me rezetjelli dhe na tregoni se cilën recet e keni përgatitur në shtëpit tuaja dhe e kanë shijuar më së miri familjarët. Pra ju ka dalë fiks ashtu siç do dëshironit ju ta shijonit. Një mirë presim. Dje një anvis, tek dyqani luleve, më thot për gatimin me brumë që kisha me kefir. Pra, lua një rol shumë të madh, shumë të madh produkti që ju merrni. Nëse ju merrni mielin që unë them, sepse e kam të studiuar se sa u ishtojë. Kishë përgatitur apo ishte dukur interesante si recet? Ishte interesante, për tha mua më doli tha pak i fort. Pra nëse ju dështoni më pak ujë se masa që keni, sepse unë them një gotë, po në varësi të gotës që ju keni. Nga eksperienca jonë këtu kam përshtypjen se kefiri jo i marrë dire nga frigoriferi, se duhet të qëndroj pak në temperaturën e dhomës, jo i ftohtë, se del brumi i fort pastaj. Këtu është gjithë ndryshimi, ose nëse ju përshon mund të shtoni ujin e nxehtë, normalisht ju dështoni miell, sepse brumi bëhet qull. Pra është gjithmonë temperatura e lëngjeve, likuideve ose lëngjeve, si doni ju ta thoni, luan një rol shumë të madh. I ftohtë apo i ngrohtë, prandaj themi gjithmonë në temperaturën e ambientit. Pra nuk janë thjesht mbushje të hapësirës ato këshilla që ne japim, por janë nga eksperienca, nga praktika që ne vazhdimisht ja u tregojmë çfarë ndodh në kuzhinën tonë, po ashtu edhe në kuzhinën tuaj. Mund na telefononi dhe na tregoni në cilën recet ju keni qëndruar më shumë, më së shumti përgjatë këtyre muajve të këtij sezoni ose të mëparshme, dhe jemi kurioze të dimë se çfarë ju ka mbetur në mendje nga këto receta. Shtoj edhe domatet e prera kubik. Pra vaj, patlıcan, thelpit e hudrës ja ku i kam akoma ende, i shtova në fund sepse nuk duaj që nuk i kemi nxirr, do qëndrojnë ashtu. Dhe opa, shtoj domatet e prera kubik. Tani ne po të duam për shembull, po të duam sepse mua më pëlqen që gjithmonë unë të kem xhepat e mi në gatim. Gjë që unë do t'i shtoj dhe është të dëshirën tuaj, pakës djathë të bardhë edhe një vezë. Pra, baza është kjo. Dhe ju mund të bëni shtojca tuaja si të keni dëshirë në bazë të shijes. Jo, e kemi më mirë me djathin e bardhë, do thoja unë. Kam kaçkavallin këtu që e bërë gati, po kemi dhe djathin e bardhë, se i shkon më mirë dhe domateve edhe patlıxhanit djathi i bardhë, se sa kaçkavallin. Djathin e bardhë e shtojmë ne. E kanë nxjerrë për këtë arsye Albana. Pak qumësh do t'i shtosh në fund? Djathin e bardhë, po djathë, po aty shtojmë pak njomës. Çfarë të them unë? Deri në fund do ndryshojmë 100 terme ndim, si të duash ti. Përse e bëj këtë? Pra mund të shtojmë djathin, mund të shtojmë njomën, mund të shtojmë djathin kaçkavall, të gjitha mund të shtojmë si të duam ne. Po më. Deri në fund ja do të pyesim edhe zonjat që telefonojnë, njërin e kemi në linjë, kam bëritur telefonata e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Të dëgjojmë zonjë, nga telefononi? Nga shtëpia. Nga Tirana. Nga Tirana. Kënaqësi që po na ndjek. Po, faleminderit. Dëgjoj, në rast të parë po të pyet. Ato vajnë ullirit, ku e keni marrë, pas supermarketi e keni marrë? Është në çdo supermarket kam përshtypjen. Pema është një vaj shumë i mirë cilësor. Ka një shije fantastike. Po, dëgjoj, unë kam shkuar dhe kam pyetur. Juve kemi thënë që është italiane. Jo, është një vaj shqiptar, puro shqiptar, nga ullinjtë e Kalinjotit, një vit Sarand, zona e jugut. Është një brend i ri në treg dhe është shumë cilësor. Kështu që mund ta kërkosh, teknologjia që përdoret për në të ftohtë dhe mbledhja mekanike, po? Po. Unë kam bërë gjell me bamje. Gjell me bamje. T'ju bëj mirë. Faleminderit. Bafshi.
Tani më thuaj nëse na ndjek rregullisht edhe ke përgatitur ndonjë prej recetave që ne kemi përgatitur në kuzhinën tonë. Tani nuk kam bërë asnjë gjë. Nuk e bërë asnjë nga recetat? Asnjë nga ato, sepse nuk rive në shtëpi se ma një kalamaj të tjerë, të mban fëmijët. E kuptova. Mirë, të falenderojmë shumë edhe të urojmë ditë të bukur. Edhe ju ishin dua. Faleminderit shumë, ditë të mbarë. Ditë të mbarë edhe njerë për t'i sqaruar publikun. Pema është një kompani e re, ka gati një vite pak në tregun tonë, po vjen me një synim, me një strategji fantastike për të sjellë një vaj ulliri cilësor nga ullinjt e Kalinjot të Jugut. Ka këto variantet që ju po shihni në ekran, vaj i përzier, vaj ulliri virgjër, vaj ulliri ekstra i virgjër, i zgjedhur nga ullinjt e Jugut. Përdor një teknologji shumë të mirë për të marrë maksimumin e ullinjve dhe për të sjellë një vaj cilësor, i cili do të ruaj të gjitha vlerat e tij dhe lum ato familje që përdorin vaj ulliri në shtëpitë e tyre. Mbaruam me recetën? Ja, nuk mbaruam, sepse po të dëgjonim ty. Tani që u kthyem tek unë, bëj një përzierje shumë të mirë. Opa ja. Dhe bëm më kremoze kjo njomza e lisë më mirë. Nëse ju dëshironi, shiko, shtojmë edhe pakës bim aromatike, me shumë dashuri biles, nga vazuja jonë e bimve aromatike, majdanozin. Nuk është pemë, po është kërcel. Urdhëro. Dhe është gati. Do dhe një lloj e gjithë masa e bimve aromatike. E dini shumë mirë që unë them, gatimi është i duhur dhe i përfunduar kur ne kemi këtë trajt të tigane. Shiko, pra nuk ngjit dhe nuk është i lëngshëm. Patlıcan, hudhra, domate, djath ose gjiz apo njomz dhe majdanoz. Krip për të rregulluar shijen. Se njomza s'ka krip. Bëhet një lloj përzierje fërgese, si të dëshironi ju, shumë e shijshme edhe e shëndetshme, me bukë të thekur, me bukë misri apo me bukë nuk e di si mund ta shoqërojmë, po këto lloj mendoj se mund të shoqërohet më mirë. Dhe plotëson një vakt të lezetshëm. Ne do të vazhdojmë punën tonë në kuzhinë pas publicitetit dhe do t'ju mirëpresim po ashtu edhe juve me telefonatat që na i ngrohin më së miri orët tona në ekran. Ju presim. Rikthehemi në pjesën e fundit të gatimit për sot. Kemi përgatitur në pjesën e parë, kemi nisur në fakt me një ëmbëlsirë me petë. Ndoshta deri nga fundi do të kemi mundësi që ta tregojmë edhe brumin dhe pastaj ta skuqim. Kemi gatitur patlıxhanët me domate, me gjiz edhe me majdanoz që kemi shërbyer aty në pjatë, ka përfunduar si recetë. Dhe tani do të kalojmë tek një recetë e re. Shohim pak se për çfarë bëhet fjalë, shohim recetën e shkruar. Ka patate dhe qep, Elvana bën gati edhe 2-3 elementë të cilat na duhen për ta përfunduar recetën. Një tavë me pure patatesh dhe qep të furrës. Ju duhen patate të ziera, 1 kilogram, 1 kilogram e gjysmë, 6 qep të mëdha të prera në feta, ujë, verë bardh, gjalp, 120 gram, 250 ml qumësht, 5-6 vezë, 100 gram djath parmixhan, krip, piper i zi. Janë përbërësit, shohim tani mënyrën se si do ta përgatisim. Bëm gati patatet, janë zirë, kemi hequr dhe lëkurën. Po nuk është domosdoshme t'i kaloni këtu, I shtypni me dorë. Me pirun me dorë, me shtypsen e patateve. E pam që e bëm me këtë. O pe largoj. Tani kaloj si një anvisë thjeshtë. Ja. Ndërkohë patatet po i shtypim. Ato qepët i ke kaurdisur. Tani direkt të bëj një herë këtë, edhe të shkojmë edhe tek qepët. Normalisht pataten e kam zirë me pak kripës.
Në pak kripës, pak fare. Sa thjesht, sa t'u jap atë shijen që me thonë është krip dhe nuk është sheto. Sheto, themë nga Po, sheto. nuk ka fare shije, për shembull, po duhet një çik krip për E punoj mirë, e punoj. Normalisht, në tenxhere, do të shtoj, dhe kam shtuar faktikisht pak qumësht, jo 250 ml, unë do shtoj më tepër, sepse nuk do ta përdor fare ujin. Lajduart. Kemi vezët verën, gjalpin, kripën, piperin, djathin ka çkavall, do ta përdorim, mund të përdorni dhe parmigianon. Dhe ky është hapi i parë që po ju tregojmë. Kam masën e qumshit. Shtoj mas pak më tepër. E largoj. Do të shtoj një mas gjalpi. Pra që të ngelemi të pureja. Tek masa e gjalpit do të shtoj mas kripe, sikurse dhe mas piperi. Pse kam shtuar piperi dhe nuk kam shtuar armyshk? Sepse kam qepët. Dhe qepët që unë i kam tiganisur, karamelizuar paksa me pak sheqer, kjo pjesa kafë që është shukarën, sheqeri në masën më të grupuar. Shkri gjalpin në qumshit e nxehtë. Normalisht kam patatet e zjera me pakës fare krip, gjë që do t'i shtoj direkt. Ne ta vendosim gjë në furrë këtë i bie? Po duam jo, fare nuk. Mund të përfundoj dhe në tenxhere. Unë e kam mbaruar. Pra, çdo gatim kalon në furrë ose në Nëse mos të duhet për vezët të tasi. Ja, e kam lëndën. Përderisa pureja ngjit në lugën e drurit, mua më ndihmon kjo lloj luge. Ja. Dhe e lë të më bëhet. Ja. Derisa të nxehet qumshi mirë dhe do shpërbëhet patatja akoma dhe më ndryshe. Shtoj direkt djathin. Ju keni djath parmigiano, por në të kundërt nuk është e thënë djath parmigiano, sepse po të keni djathin, këtë djath që përdor unë për shembull, ja. E lë të tillë derisa të marrë atë nxehtësinë e duhur. I vë një kapak. Të marrë atë nxehtësinë. Sho dhe një herë nxehtësinë. Qepët i kam këtu dhe përdor vezët. Unë nuk do përdor 4 vezë, sepse unë aty s'kam 1 kg gjys patate. Po, e reduktojmë, në varësi të sasisë që kemi të patateve. 2 vezë. Marr 2 për gjysmë kila për pak më tepër patate, 4 në rastin ku kemi 1 kilogram e pak më shumë. Pra të bëhet ajo pureja, e mbledh e thith qumshtin derisa të krijohet një masë si një trajtshme me atë shijen e mirë, edhe të gjalpit, po ashtu edhe qepët që pak më vonë do t'i shtohen. Mos ka nevojë dhe brumi, ndërkohë paralelisht me recetën e patateve, po. Vura sërish pak nxehtësinë që të marrë një nxehtësi qepët. Kur të ngrohen qepët, do shtoj edhe masën e verës bashkë me majdanozin. E shkëpus pak vëmendjen nga ky gatim dhe kthehem sërish të punoj brumin. Presim 2-3 shirita sa të bëjmë atë servirje, meqense edhe minutat s'na premtojnë deri në fund për gjithë masën e brumit.
Dhe ndoshta I ndrojmë vendet pastaj për të gatuar të parën dhe për të përfunduar recetën me pure patatesh. Përshëndetje, kam mbritur një telefonat, sepse numrin e kemi vazhdimisht në ekran. Përshëndetje, jeni. Përshëndetje, mirë se erdhët. Frida nga Tirana. Ju përshëndesim dhe faleminderit që telefonuat. Po flasim drejt për së drejti, të falenderojmë. Faleminderit shumë. Edhe ju po ashtu që na flisni kaq ëmbël në mëngjes. Jam thuaj, po na ndiqnit me recetat. Pëlqyen recetat e sotme? Po. Po më pëlqen, ose mos haj me patligjan. Kjo fërgesa këtu me patlıgjane me domate, shumë e thjeshtë ishte. Edhe del shumë e shijshme. E shëndetshme po ashtu. Absolutisht. Absolutisht. Ja mundohemi që të sjellim gjëra të veçanta dhe me pak kosto. Unë bëra një pyetje në pjesën e parë, nuk e di nëse na ndoqët. Në lidhje me recetat edhe... Jo, nuk e ndoqët. Nëse ju na keni ndjekur vazhdimisht dhe keni gatuar receta prej Albanës, recetat që kemi sjell në gatimet tona, çfarë të ka pëlqyer dhe çfarë ke gatuar prej këtyre recetave? Unë më fal kam pëlqyer të gjitha në përgjithësi. Por në veçanti për atë kulaçin më ka ngel kështu. Te kulaçi, të ka dali mirë besoj. Po, më ka ngel. Po, ta bërë nga Albana, si më dali mirë. Na kujtove këtë kulaçin sot se ishim midis kulaçit apo bukës së mistrit për të shoqëruar fërgesën. Megjithatë, ishte zgjedhje mirë. Sot çfarë ke gatuar? Unë kam gatuar mish pule, fileto pule me pure me perime. Me kungull, me karot edhe me qep. Edhe me blender. I ke bërë pure, e kuptoj. Me pak gjatë, me pipet. Super, t'ju bëj mirë dhe faleminderit shumë që na telefonove. Të urojmë ditë të mbarë, vazhdim të mbarë të ditës tënde. Niki, të bëj një kërkesë, të lutem? Po, patjetër. Albana me qenë se është afër moshës time, mos na bëj ato pasta me sy? Po, pasta dikur. Të parat, mundet të dikurshme. Të dikurshme, pastat e dikurshme. Ose nga ato amaretat. I qanë ato, ja do ta sillim në ditët në vazhdim se... Do të më thonë që ti bëj patjetër. Po ishte e zonë, mos e kështë mëndje. Qa të doni ju dhe ne mi gati? Qa të doni ju? Mos e prisni fare mëndjen. Qa të doni ju? Shumë faleminderit. Pjerë që ke zemër. Si të këndonë, ashtu e ke dhe zemër në Albana. Edhe Niki nuk e le Edhe këndonë, unë këndoj do. Ngjasojmë, kjo është. Krushia, ngjasojmë, andaj bëhet. Faleminderit shumë e dashur që telefonove dhe të urojmë pozitivitet ajo. Ditë të bukur të kesh. Ditë mbarë. Faleminderit shumë. Atëherë. Pasta sy. Niki. Mbaroj kjo receta apo ta vendosim në furrë? Po ja ta shofi edhe një herë të përfunduar se ne do ikim për pak. Ja, shifeni. Po mos i bëjmë këto, pra ja ullet e nona këtu, ullet e ija këtu, vrap ullet e ija këtu. Bravo! Do t'i shtosh edhe vezën. Atëherë, shiko, ta përfundojmë për një pikë si më të duhur, i shtojmë edhe vezën. Tani atë brumin që përgatitëm, do ta ndajmë në shirita. Do ta lëm për nesër, se s'kushim nesër. E lëm për nesër, brumi u bë sot, që shumë prapë pura nesër. Ja. Pra nuk lodheni me atë buren që bën një shtres poshtë, qepë, sepse na duket paksa kështu si alla italiane, si alla jashtetit. Ne lëm kështu, alla shqiptarçe, ja. Po. Kjo është receta, do ta shihni edhe në YouTube për t'u rikthyer bashkë me fërgesën që edhe zonja që telefonoi e pëlqeu shumë dhe na bëhet shumë qefi. Ne do të shihemi nesër me gatimet e tjera, do të vazhdojmë edhe ëmbëlsirën nesër, ta tregojmë siç duhet, se nuk patëm kohë sot. Dhe unë ju pres pas publicitetit dhe fleshit informativ. Të lumshin duar. Rosh, falendet. Nesër përsëri në kuzhinë. Dhe me kismet nga hëna kemi ato pastat që kërkuat. Okej, ja plotësojmë kërkesën zonjës. Mirupafshim. Shihemi pas pak. Mirë se erdhët. Në këtë hapësirë do të bisedoj me një psikologe e cila prej gati 7 vitesh jeton në Kanada. Ajo në
vitet ku ka jetuar në Shqipëri, ka luvruar jo futushën e psikologjisë, por edhe si speaker e lajmesh, si autore librash psikologjik kryesisht. Këtë herë rikthehet pas 7 vitesh në Shqipëri, në Tiranë, jo vetëm për të vizituar vendin e saj, por mbi të gjitha edhe për të promovuar një libër që vjen këtë herë për fëmijë. Kush s'ka putra, ka pupla. Mirë se erdhe Jeta, ato cila dedja? Faleminderit Miki, kënaqësia imja të jem sërish me ty pas 7 vitesh, mbaj mend që kemi qenë bashkë para se ti në Kanada, kemi qenë në një emision bashkë. Edhe unë e kujtoj me shumë nostalgji dhe me gjithë këshillat që ti ke ndarë vazhdimisht, por megjithëse jeton andej, të kam parë për artikuj të ndryshëm që publikon në rrjetet sociale, shumë e lidhur ngushtë me vendin, me situatën sociale, politike, komente, statuse që shkruan. E ndjek prej së largu edhe zhvillimet në Shqipëri. Është e vërtet, sidomos vitet e para, ti e ke kokën mbrapa, sepse është atë dheu që të rej, që është gjuha, që është të mos ndjekësh zhvillimet e vendit tënd, është dashuria, është malli, janë kujtimet, janë lidhjet sociale, është familja, është gjithçka jotja. Dhe emigrimi në një mosh, po themi mbi 40, nuk është aq i lehtë që të bësh atë shkëputjen siç e bëjnë fëmijët, kupton se ti nisësh nga e para. Si me shkollën, siç zhvillove edhe universitetin, vazhdove në fakt dijet e profesionit tënd në McGill University, ku doja ta citoja se tash modestia bën vetëm për të ftuarit, po nuk doja që t'i lëm pas, që je kualifikuar dole e dyta me rezultate të larta në Universitetin McGill apo jo në Montreal. Po, shpesh në familje më thonë je shumë kompetitive. Është i vërtet, jam pak për të arritur, domethënë për t'i treguar vetes edhe familjes që me punë arrihet gjithçka. Më tepër për të dhënë shembull edhe për fëmijët e mi, kur shkon në një vend tjetër, ti vërtet unë isha dikushi në vendin që lash, por doja që të tregoja që pavarësisht ku jetojmë, ne kemi vlera dhe domethënë mbartim njohurit tona që duhet i shprehim kudo që jemi. Kështu që punova fort arrija aty ku arrita dhe më pas të arrija dhe aty ku jam. Tani jep dhe këshilla psikologjike për familjet, për fëmijët, ke studentën dhe apo jo? Po, tani mora licencën, pasi u diplomova, mu ofrua vendi punës si psikologe në Komisionin Shkollor Anglofon të Montrealit. Është një punë punë e përhershme, se po më vinte termi anglisht dhe unë dua ta shmang gjithmonë të folurit në gjuhë huaj. Punë e përhershme derisa dal në pension jam atje, ndërkohë që me kolegë të tjerë psikolog jemi në një klinikë private ku ushtrojmë profesionin si psikolog. Unë jam e specializuar në diagnostikimin dhe vlerësimin psikologjik të fëmijëve dhe hartoj terapin dhe planin e ndërhyrjes për fëmijët duke ndihmuar prindrit dhe mësuesët se si të ndihmojnë fëmijët që kanë çrregullime psikologjike. Të cilat janë të shpeshta në kohët moderne që po jetojmë. Besoj edhe komuniteti shqiptar që jeton aty e ka të nevojshme të konsultohet. Më thuaj pak për çfarë shqetësimesh adresohen më së shumti tek psikologu? Në fakt, nuk kam klient nga komuniteti shqiptar. Nuk kam. Klientët e mi janë kryesisht komuniteti anglofon i Montrealit dhe frankofon paka shumë, por më shumë anglofon, shqiptarët deri tani dhe shqyqur zotit që s'ka nevojë për psikolog. Jo, se po jam e pyetje që s'kan, domethënë nuk ka shumë shqiptar në komunitetin që jeton aty apo janë më të hapur, të huajt për të ardhur dhe për të adresuar për problemet që i shqetësojnë. Është një gjë që të huajt e kanë kulturën e vajtjes se psikologu shumë të zhvilluar më herët se sa shqiptarët. Ndërkohë që shqiptarët, ne jemi vetëm 2 psikologë shqiptare në Montreal dhe e kanë pasur ndoshta dhe më të kufizuar vajtjen te psikologu për shkak të barrierave të gjuhës. Flas për moshat e mëdha se fëmijët normalisht komunikojnë shumë mirë në të dyja gjuhët e vendit atje, anglisht dhe frëngjisht, por arsyeja pse unë nuk kam klient shqiptar do të thotë që nuk ka nevojë për momentin për psikolog dhe më vjen mirë që nuk ka nevojë, do të thotë që gjërat ecin shumë mirë si në shkollë dhe në familje. Problematikat që sjellin klientët atje janë të paktën të kur vinë tek unë janë me çrregullimet e pavëmendjes dhe hiperaktivitetit, spektri i autizmit,
çrregullimet e të mësuarit, disleksia, disgrafia, Në mos të nxënit, pra të mësimeve. Të nxënit, i themi në Shqip, po. Po këto kryesojnë, këto dominojnë atje, ADHD, pavëmendja dhe hiperaktiviteti dominojnë në kudo. Domethënë e sheh edhe te të rriturit tani, e sheh edhe tek fëmijët. Dhe ne shpesh bëjmë pyetje vetes, plus edhe fëmijët me çrregullimin e spektrit të autizmit janë shtuar dhe ne i bëjmë pyetje vetes dhe kërkojmë vazhdimisht studimet më të fundit të gjejmë se pse po rriten. Pse po rritet numri kaq shumë? Çdo ditë unë diagnostikoj, çdo ditë po them, minimalisht kam 5 diagnoza. Nuk po them për autizmin, gjitha këto, por 5 diagnoza në ditë. Dhe përpiqem të mos mbi diagnozë, por përpiqem të jem gjithmonë shumë korrekte dhe konservatore në diagnostikim. Por fakti është që ka çrregullime dhe po shtohen. Edhe ende nuk ka një përgjigje për shkakun që po e sjell. Ne mendojmë ushqime, jeta, teknologjia, vaksinat që po komentohen, por që ende nuk ka një nuk e dim. Se edhe përgjigje finale që të arish të kurohet dhe më pas të trajtohet si spektër. Tamam. Jeta gjithashtu në Kanada, jeta familjare, në krah të ish deputetit Aulan Dedja, ish prefekti i Tiranës, ish zëvendës ministri i pushtetit lokal në kohën e të ndjerit Nano. Si është jesh në krah të Taulantit? Taulanti është një bashkëshort që e vë bashkëshorten e tij përpara mbi gjitha. Domethënë, ai është një njeri që të shtyn të realizosh potencialin tënd. Dhe të kesh një njeri të tillë në krah, do thotë të jesh vetvetja gjithmonë dhe të arrish atë që do. Dhe kjo është për mua vlera më e madhe që ai ka si bashkëshort. Dhe ndihem, çfarë të them, unë nuk e shoh si ish prefekti, ish deputeti normalisht. Jo, për ta prezantuar për publikun patjetër, por që bashkëshorti që do bënte gjithçka që unë të isha e lumtur. Dhe që ja ka arritur. Ja ka arritur, sigurisht, që ditën e parë. Ju u celebruat këtu në Tiranë, apo jo? Po. Dhe më pas shkuat për të jetuar në Kanada, ku keni dhe portalin Flas Shqip, mos gaboj, aty edhe kryeredaktore e këtij portali, që përmbledh dhe mban shumë afër komunitetin shqiptar në Montreal, me gjithë përkushtimi, këmbgulin dhe ambicjen edhe të vetë zoti Dedja për të qenë sa më afër komunitetit shqiptar aty. Po, Taulanti në fillim e kishte krijuar si gazet Flas Shqip, por e kishin lënë pas dore për shkak të fondeve, gjërave se të shtypësh do të thotë që ke nevojë për investim. Ndërkohë kur u lidhëm së bashku, ishte ideja e tij fillimisht që të hapnin portalin duke dashur që të publikoheshin aty shkrimet e mia. Pra e hapi portalin në funksion fillimisht le të themi që ti të kesh një portal tëndin, që të publikohen shkrimet e tua. Kjo është shumë e bukur. Dhe kështu e hapën portalin, por normalisht unë s'jam aq egoiste sa ta përdor për veten time diçka. Ka figura dhe personalitete të fushave të ndryshme që integrohen, intervistohen dhe japin aty intervista të bukura. Po. U lidhëm me komunitetin përmes rrjeteve sociale, u lidhëm me komunitetin tonë atje dhe komuniteti në Kanada ka një diferencë shumë të madhe me komunitete e tjera, paktën në këndvështrimin tim. Për shkak të procesit të emigrimit që ka Kanadaja. Kanadaja ka një lloj programi emigracioni që ofron punonjësit që arrin pikë të caktuara në bazë të edukimit, në bazë të disa të dhënave. Dhe shumica e emigrantëve, po themi e komunitetit shqiptar atje, kanë formime akademike. Dhe duke pasur këtë lloj terreni, ne kishim shumë të lehtë të gjenim njerëz për të intervistuar dhe për të bërë profilet e tyre. Dhe për të njohur më shumë komuniteti, patjetër përmes vlerave të tyre. Plus që ideja ishte që ne ta kishim këtë në funksion të gjuhës, prandaj dhe ja vëmë emrin Flas Shqip. Flas Shqip. Shumë, le të themi, patriotike, si të thuash, si portal, po jo vetëm për emrin, po flas edhe për atë çka vetë sjell brendia kontesti i portalit. Ndërkohë, në Shqipëri, në Tiranë, ke ardhur këtë herë me një libër për fëmijë.
Duke qenë se merresh me fëmijë, por kam përshtypjen që tematikat që aty trajtohen janë tematika të realitetit shqiptar. Pas librave psikologjik që ke sjell, këtë herë vjen një libër për fëmijë. Janë pralla të cilat ja ke rrëfyer fëmijëve, apo të ka lindur të trajtosh dhe të sjellësh temat e realitetit shqiptar përmes mesazheve që përcjell ky libër? Shiko, dashuria për prallat ka qenë gjithmonë pasi u bëra nën, duke i treguar pralla fëmijëve, dhe më pas janë 3 momente kryesore në dashurinë time për prallat. Përveç se u bëra nën dhe fëmijët e mi kënaqeshin kur unë u tregoja prallat dhe filloja i ndryshoja fundin atyre prallave klasike, nuk i bëja ashtu siç i kishte bërë autori Vëllezrit Grimm, po i ndryshoja, i bëja më fani, më qesharake, më të këndshme. Edhe duke parë reagimet e dy çunave të mi që pëlqenin shumë, normalisht fillova dhe të shkruaja. Madje kam edhe një episod me një shoqe, sepse me të dytin, me të parin një shumë e angazhuar, me të dytin fillova t'i regjistroja në celular tregimin e prallave, dhe një shoqja ime thotë, a do ma kalosh dhe mua? Dhe fillova dhe t'u dërgoja shoqeve regjistrimet audio të prallave të mia. Pastaj u kontraktova disa herë nga shtëpia si i thonë, dubluse këtu në Tiranë për dublimin e filmave për fëmijë. Aty, do me thënë, dubloja personazhe për fëmijë, dhe më pas duke e përdorur prallën në terapi, në punë me fëmijët, këto janë 3 momentet që unë mendova që është mirë që Aq më tepër kur të pralla shkruajnë me një psikologe që arrin të ditë të kuptoj bot kuptimin e fëmijëve dhe të përcjell ashtu siç duhet mesazhin që në fund fare duhet të mësohet prej fëmijëve. Edhe prej të rriturve. Është e vërtet, por nuk i kisha menduar që do t'i mblidhja në një libër, thjesht i shkruaja dhe i përdorja. Dhe ishte familja ime që normalisht më shtyu për t'i botuar duke i pëlqyer ata të parët, pasi u lexuam prallat në grup, në familje. Në familje. Dhe i mblodhem në një libër për ti... Nuk isha shumë konfidente. Dhe më bëhet qefi se nuk e di nëse, patjetër që duhet ta kesh, po për publikun më tepër, që është përzgjedhur në 500 më të mirë të librave për të vlerësuar për në konkursin e madh të çmimeve në Panairin e tanishëm. Po, çuditërisht, ishte shtëpia botuese që e kishte dërguar librin, unë nuk e dija fare të gjë dhe as se kisha menduar në botë që do konkuroja ndonjëherë për çmim me librin tim. Domethënë ishte surprizë dhe normalisht ndihem e lumtur për këtë gjë. Ndihem e lumtur sepse shtëpia botuese pa librin tim si një vlerë që duhesh e dërguar dhe nga komisioni që e ka përzgjedhur në 500 më të mirë, sigurisht që ndihem shumë e vlerësuar. Nuk e mendoj fare, do marr çmim, bo. Ti e shkrove për shefin, për dëshirën tënde. Pas kaq vitesh rikthim në Tiranë, çfarë ndryshimesh ke vërejtur dhe për çfarë të kishte marrë malli në fundit? Më merr malli gjithmonë për ngrohtësinë që kanë shqiptarët. Ne, në dallim me të tjerët, jemi në komunikim shumë të ngrohtë, dukesh sikur koha nuk ka kaluar. Për shembull, takohem me ty dhe je sërish e ngrohtë. Takohem me të tjerë dhe janë njerëzit shumë të ngrohtë në komunikim. Ndërkohë që atje nuk janë kaq të çlirët, domethënë ngurojnë të bëjnë pyetje personale. Ne jemi, domethënë, kjo ndonjëherë quhet e pa takt, por kjo është pjesë e karakterit tonë. Ne bëjmë pyetjen nga shtëpia, si ke të gjitha. Apo, që nge shëndoshur pak, pas ke shtuar ca. Edhe nuk e marrin për tërës, ndërsa po ta thuash atje, no, nuk të shkon në mendje që t'ia thuash një kolege që pas ke shtuar. Sepse e marrin për ofendim. Ke punë më pas me të. E ke kaluar atë pragun, pra ka ca limite. I je shumë e kufizuar në komunikim, duhet ta filtrosh. Ndërkohë, nga ana e organizimit, kur vjen këtu, sa zbret në aeroport, vëre që gjërat janë kaotike. Pra, ka shumë rrëmuj, edhe ka agresivitet. Njerëzit shtynë edhe përplasen, edhe të shohin sikur po u merr pjesën, domethënë ajo pjesa e agresivitetit mua më shqetëson. Kjo vjen nga padrejtësi që u janë bërë, apo nga
mungesa e oportuniteteve, pra vendet e limituara që ata duhet konkurrojnë dhe të jenë më të zotë se tjetri, apo që mos t'ja marri bukën nga dora tjetri, nuk e di, është një lloj sikur janë në garë me njëri tjetrin, por në sensin jo të mirë. Në garë të barabartë. Të pa barabartë, ndoshta më shumë, do ishte termi më i duhur. Parkimet, nuk del dot nga lagja me makinë sepse dikush ta ka bllokuar, apo dikush te lagja e mamit tim vë një komodin apo gur që ta zëri vendin e parkimit dhe ti zguxon të parkosh aty se del ai edhe të kërcënon që kjo është pjesa përballë shtëpisë së tim. Këto nuk bëjnë vaki në Kanada. Janë gjëra të përcaktuara, ti ke parkimin tënd dhe nuk ke pse shqetësohesh për të që dikush tjetër do vi do parkojë aty. Pra, janë ca element bazik që këtu të stresojnë sa hap syt në mëngjes. Dhe në një vend tjetër, jo, nuk të ndos. Nuk ka në plan jeta të kthehet ndonjëherë në Shqipëri, apo do ta vazhdosh jetën mes Kanadas dhe Shqipërisë? Do kthehesha, vetëm nëse do kisha ndonjë pozicion që ndryshoja Shqipërinë, po, do kthehesha. Po pse jo, në krah të Taulantit ndoshta mund të ketë një... Po këtu vetëm kryeministri e ndryshon Shqipërinë, kështu që nuk e di. Të uroj qëndrim të këndshëm. Faleminderit që erdhe, edhe se di, ndoshta ke një mesazh për ta përcjell si në fushën e psikologes në komunikim që kemi ne me fëmijët, sepse janë tema të cilat i trajtojmë vazhdimisht në media, po kur marrim vëmendje nga një psikologe e kualifikuar, sigurisht që janë shumë të rëndësishme. Mesazhi im gjithmonë dhe që ja përsëris çdo prindi sa herë që takoj, minimalisht 30 minuta në ditë shpenzo me fëmijën tënd, por ama shpenzoj me fëmijën tënd duke komunikuar, jo duke parë celularin edhe vazhdo, çfarë po thoshe? Jo, komuniko, shije në sy dhe komuniko. Pra t'jetë një komunikim reciprok. Pyetje, përgjigje, bashkëbisedim me fëmijën, që ti të lidhesh me fëmijën tënd emocionalisht. E vëre këtë që prindrit sot po e humbin komunikimin emocional me fëmijët. Rrisin fëmijë, por më shumë po i rrit teknologjia fëmijët, se sa prindrit. Edhe kjo veç se do me sjell. Faleminderit edhe një, shumë suksese. Faleminderit edhe për mesazhin, suksese dhe kush s'ka putra, ka pupla, që është një mesazh shumë i bukur për çdo që do të arrijë aty ku dëshiron dhe që ka ëndrruar prej kohësh. Ne do të shkëputemi tani për publicitet, nuk do të pyeta në fakt si speakere, se më ke bërë dhe përshtypje tek fotot që kam gjetur edhe në këtë profesionin tënd dikurshëm këtu të ka marrë malli apo jo për speakerimi, si një figurë shumë simpatike që kemi tek Leduolli jon. Megjithatë në erët e tjera do të shkuar. Faleminderit, do të ndjekim pas pak një intervistë të cilën në fakt e kemi regjistruar me një vajzë shumë të talentuar që preferon dhe këndon këngë popullore, është vetëm 14 vjeç. Ndiqeni. Mirë se erdhët përsëri në Reze Dielli në këtë hapësirë, do t'ju prezantojmë, do t'ju njohim me një vajzë që muzikën popullore e ka bërë pjesë të shpirtit të saj. Ajo është vetëm 14 vjeç, quhet Joana Saliaj. Është lindur, rritur në Greqi, me origjinë është malla kastriote, dhe është bërë shumë e njohur në fakt në rrjetet sociale, por edhe në koncerte ku ka marrë pjesë. Ka bërë një bashkëpunim për një këngë të bukur popullore, këndon në 4 gjumbi të gjitha, dhe do ta pyesim se si ka lindur ky pasion, kjo dëshirë, dhe si ta vazhdoi këtë talent dhe këtë ëndër të saj në fushën e muzikës popullore. Joana, mirë se erdhe, dashur zemër. Je shumë e bukur. Shumë faleminderit për ftesën. Ke një zë të mahnitshëm dhe më bëhet qefi që një vajzë e lindur e rritur në Greqi mëson dhe flet fal familjes së saj, prindërve, flet bukur shqipen. Po, patjetër, nuk harro shqipen fare. Dhe këndon kaq bukur muzikë popullore. Po. Je vetëm 14 vjeç. Po, jam 14 vjeç. Si kur ke filluar të këndosh muzikën popullore? Kam një vit që kam filluar. Dhe nuk e di që do merja këtë rrugën e muzikës, domethënë nuk e di që do shkoja në këtë rrugë. Po si ka filluar, le themi, Joana të këndoj? Si kanë qenë ato momentet e para? Besoj ke kënduar që më e vogël, se sa një vit ke që je më aktive në koncerte, sapo është kthyer Joana nga Italia, ke marrë pjesë në një event aty ku ke kënduar muzikën tënde popullore? Po. Më thuaj pak për fillimet. Unë kisha parë një poster që kishte ardhur një këngëtare në Greqi, Vojsava Alia. Po. Dhe unë kisha shumë qef atë këngëtarën, nuk e dija, po e kisha shumë qef.
dhe doja të këndoja një këngë, kështu i tham me organizatorit të këndoj një këngë dhe më vuri atje, dhe këngën e parë ishte e Dajo Gjani. Po. Dajo, këngë? Dajo Gjani, Dajo Kapedani. Dhe pastaj, pasi ti këndove me Vojsava Aliajn, ajo u maknin nga zëri juta, apo jo? Po. I pëlqeu shumë, dhe më pas? Po, dhe pastaj e pash koncertin se ishte koncerti parë që kisha vajtur, dhe më pëlqeu shumë dhe thash të merja këtë rrugën e muzikës popullore. Ndërkohë ti je edhe në kurs? Po, vetë edhe në kurs. Muzika, po jo? Po, vetë në kurs muzike dhe në shkollë private, do më thënë. Dhe kurs matematike, kurs anglishte, i bëj këto. Po ndërkohë, muzikën popullore e këndon jo vetëm në Shqip, po e këndon edhe në turqisht, edhe në greqisht, apo jo? Po, patjetër. Këndoj shumë këngë. Po, si të pëlqen dhe muzika popullore, edhe turke, edhe greke? Nuk e di, kam pasion, do më thënë, turket më pëlqejnë shumë se ngjajnë pak më gjuhën shqipe, do më thënë. Dhe kështu... Po ashtu edhe muzika greke të bën për vete, duke qenë se e njeh mirë edhe si gjuhë. Ndërkohë shoqet bashkëmoshataret e tua, çfarë thon kur ti këndon muzikën popullore, ndërkohë që mosha jote është për një tjetër muzikë, fjala vjen kur ato këndojnë dhe dëgjojnë muzikë të kohës, muzikë të ndryshme që ndoshta janë pak më larg muzikës popullore, por që ti e përfaqëson sepse të pëlqen, jo se e ke të imponuar nga të tjerët. Në fakt, më duket që janë shumë, do më thënë, i pëlqejnë këto këngët shqipe. Dhe më thënë, si e more këtë rrugën dhe ja shpjegoj dhe una që... Ju ke thënë atyre që ti e njohur nga Shqipëria, që merr pjesë në koncerte? Ato u abitën, do më thënë. Se normale një gocë e vogël... Në shtëpi këndon? Po, vetëm studim. Po bëj. Po studion muzikën? Po, studioj. Vetëm studioj. Sa këngë popullore ke mësuar? Po tani nuk e kam... Shumë, do më thënë... Ndërkohë, përveç se këngëve që i ke mësuar, këngëve popullore, ke pasur edhe një bashkëpunim kohët e fundit, apo jo? Po, kam pasur një super bashkëpunim, bashkë me Mariole Rapaj, dhe ishte shumë kënaqësi për mua të këndoja me këngëtarin e madh, domethënë ta bëja këtë këngë Babebi. Ishte dëshira jote që zgjote Mariolin si bashkëpunim? Jo, më kishte dërguar një mesazh dhe kështu prindrit e mi e morën telefon dhe pastaj e berëm këngën, vajtëm të studio. Po, dhe falenderoj shumë për këtë ftesë. Ishte kënaqësi dhe ishte shumë e ndjekur kënga. Ka marrë gjithë ato shikime në YouTube, ishte bërë virale kënga, kështu që ne do donim që ta ndiqnim pak Joanën dhe Mariolin. Babebi kënga. Shumë e bukur. Ti tani këtë ke bashkëpunimin e parë, që është kaq i suksesshëm. Si është Joana pas këtij klipit? Ishte i vështirë për ty, duke qenë se ishte klipi i parë, sigurisht çdo gjë që ne shohim na duket shumë e thjeshtë. Gjithçka është realizuar shumë shpejt. Sa ditë zgjati ose sa kohë zgjati ky klip? Edhe atë lodhi ky klip i parë ty? Nuk më lodhi shumë, por kur vajta në studio, të studio të edhe Zerin, atje kisha shumë emocione, se ishte era e parë, dhe atje kisha më shumë emocione, tani të klipi nuk ishte shumë... Shumë okej. Shumë okej. E realizohet shumë shpejt. Po. Ke dëshirë të bashkëpunosh me këngëtarë të tjerë, shqiptarë, të muzikës popullore, dhe cilët janë ata që do doje të bashkëpunoje? Po, kam një këngëtar shumë të preferuar, që do doje të beja një këngë me atë. Cili është? Erviz Behari. Erviz Behari. Po, patjetër është
Nga zërat më të njohur të muzikës. E kisha kënduar, të parën këngë që kisha kënduar në Shqip, ishte Dajo Gjani, kur isha më e vogël. Po. Të parën këngë në Shqip ke kënduar Dajo Gjani? Dajo Gjani, po. Dhe nga kjo ti u frymëzove të pëlqeu muzika? Po. Kështu që mund ta përshëndesim Erviz Beharin me këngën Dajo Gjani dhe t'i bëjmë një ftesë, pse jo? Të keni një bashkëpunim në të ardhmen. Ku i dihet? Po, patjetër. Na këndon çik Dajo Gjani. Në amanet mala, baje dajon si vëlla, e ke kra e ke shok, jena altë jeni tok, dajo Gjani, dajo kapedani, e dajo nuk e fjallë, ne shokët të rallë. Me siguri Ervisi do të shkruaj pas kësaj intervistës dhe ju pres pastaj pas këngës të vini ta promovoni këtu tek ne. Si ndjet Joana kur del në skenë dhe këndon në koncerte, sepse të kanë ftuar në disa le themi evente të ndryshme ku ti ke performuar dhe je artistja më e vogël aty? Ndjej shumë kënaqësi kur më ftojnë në këto evente dhe ndjej shumë mirë kur vin dhe njerëzit atje. Që të thonë që ti e kaq e vogël, këndon kaq bukur, si kaq talent. Kam pak emocione para sa të dal, po okej, pastaj kur shikoj njerëzit të duar tokasin, të qejnë. Po. Si shikon veten Joana pas 10 vitesh? Them se do doja të jam një këngëtare famshme këtu, të këngës popullore. Të doje ta shifje veten këtu, po, në Shqipëri. patjetër këtu në Shqipëri. Dhe të jam këngëtare madhe këtu. E ta mësosh më mirë akoma muzikën popullore, që ti ta performosh dhe, pse jo, në të gjitha trevat. Në të gjitha trevat. Ndërkohë ti këndon edhe në turqisht, edhe në greqisht, muzikën popullore. Dhe në greqisht, po. Do na këndosh pak këtu me këto dy gjuhët e tjera? Po, do t'ju këndoj një këngë të preferuar greqisht, Έχω καημό μεγάλωνε. Okay. Έχω καημό μεγαλώνε, καρδιά μου τι θα κάνουμε, καρδιά μου τι θα κάνουμε, άιντε μωριά κοινή χάνομαι, τι θα κάνουμε παιδιά, να γλιτώσω απ' το σεβδά, να γλιτώσω απ' το σεβδά, άιντε που μου πήρε τα μυαλά. Aty mësuesit në shkollën tënde të kanë dëgjuar teksa këndon? Më kanë dëgjuar dhe thonë gjëra më të bukura për mua. Të kanë bërë komplimente në për koncerte ku ke shkuar, ku ke kënduar? Po, në këngët greke, se nuk e kuptojnë këto gjën shqipe, domethënë. Po me ndonjë këngëtar grek ke dëshirë që të këndosh? Nuk e kam menduar. Është erot akoma, pse jo? Është vetëm viti i parë dhe ti ke patur kaq shumë sukses, kështu që si dihet në vitin e dytë të... Po, nuk e di akoma, domethënë. Nuk e kam menduar. Ndërkohë në turqisht? Në turqisht është një këngë Dela Lëm, më pëlqen shumë kjo këngë. Diyarbakır'ın yoluna, Diyarbakır'ın yoluna, toydum düştüm toruna, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Sa bukur, ke një zë fantastik. Faleminderit shumë. Uroj dhe shpresoj që ti të ecësh shumë përpara. Shumë faleminderit. Si kalon kohën, Joana, përveç se muzikës edhe mësimeve? Ke kohë të dalësh me shoqet, të kalosh kohën tënde? Shkoj në shkollë, pastaj në shkollë private këto kurset, domethënë kursën e muzikës, kursën e anglishtës, kursën e matematikës dhe pastaj kam kohë për të dalë me shoqet e mia, të dalim. Muzikën tjetër përveç muzikës popullore e ndjek, të pëlqen, e këndon? Në këtë trev, domethënë. Muzikën e huaj, në anglisht, muzikën e moshës tënde?
Po, dhe në anglisht më pëlqen shumë, dhe hip-hop, dëgjoj, okej, më pëlqen shumë. Po nëse kalon në një gjini tjetër të muzikës, e këndon dot muzikën tjetër? Të hip-hopit për shembull, një këngë në hip-hop? Po, në greqisht më pëlqen shumë të këndoj ato këngët pop, do më thënë si Eleni Foureira, që këndon është shqiptare, që këndon këngë greke pop. Do më pëlqen dhe po. Pëlqen të eksperimentosh edhe në gjini të tjera të muzikës? Po, patjetër. Ndërkohë, ti pavarësisht se je lindur aty në Greqi, po, jeton aty me familjen, familja të ka sjellë dhe në Mallakastër për të parë dhe për të kaluar pushimet e verës apo jo? Ke qenë shpesh në Mallakastër? Më thënë të drejtën nuk isha ndodhur ndonjëherë në Mallakastër, po më pëlqen shumë. Domethënë këto vite s'ke qenë ndonjëherë në Mallakastër? Jo. Era e parë që vjen në Shqipëri? Jo, nuk është era e parë. Po ke ardhur për të kënduar? Po, kam ardhur edhe për të kënduar dhe për gëzime kështu familjare, dasma, po. Të pëlqen Mallakastra? Më pëlqen shumë dhe më pëlqen që jam 100% mallakastriote shqiptare. Po këtu në Shqipëri ke shoqe? Jo, nuk kam. Se nuk rri këtu që të kem. Nuk e krijuar akoma miqësi. Ndërkohë që ti të ardhmen tënde e shikon këtu në Shqipëri. Po, patjetër, këtu do kthehem. Do kthehesh këtu? Do kthehem. Si dihet me këngë edhe me agent të ngjeshur për koncerte? Joana e projekton ditën. Po. Mirë. Tu uroj shumë suksese, Joana. Shumë faleminderit. Je për rrugë për të nisur direkt për në Greqi, kështu që të falenderoj ty dhe mamin tënë që të ka shoqëruar për të realizuar këtë intervistë së bashku. Shumë suksese. Ishte kënaqësi. Ne përshëndetemi me Joanën dhe me ju bashk, kalofshi një ditë të bukur. Mirupafshim.